Vazhdoj me një talent tjetër, një grua, një zonjë nga Laçi i Shqipërisë, Violeta Halili, e cila këndon, ka talent, por talent e pazbuluar. Nuk këndon në skenë, në estradë, mirë, por edhe kjo, dhe motrat e vëllezërit e saj sipas Violetës, këndojnë të gjithë si familje. Unë e kam zbuluar përmes Instagramit tim, Altin Marku Vizpor 04, dhe kam duat lidhëm pak me Violetën të këndojnë një këngë për emisionin ton, ta dëgjojmë talentin e saj. Violeta, përshëndetje. Përshëndetje. Violeta Halili nga Laç Kurbini i Shqipërisë. Po. Me cilën këngë do na vish? Do të vijë me këngën e motrave të Mustafa. Hajde, motrave të Mustafa. Vazhdo. Zemrës nuk i dihet. Okej, okay, zemrës nuk i dihet. Në dashtia si o verë, nga se kujton, atë kur e zemra, ajo dashiron. Në dashtia si o verë, nga se kujton, atë kur e zemra, ajo dashiron. Kush në thot nga vodha, unë e di për tjetën, në qukri të gota, ta shëngoj me të vjetër. Kush në e thun nga gova, unë e di për tjetën, në qukri të gota, ta shëngoj me të vjetër. Ka që shkurtër është do ma thamë? Faleminderit ka dhe vazhën tjetër, faleminderit. Mjafton, faleminderit shumë Violeta Halili, patëm kënaqësi me ta dëgju zërin tonë në Full Ship Show. Një big up për Violetën.